deklaratën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve se Ajdari që është mkesë gjithësi i Kuksit, i bashkisë Kuçov, me mandat të dhuruar dhe të grabitur nga oligarku Sali Lari, banda dhe forcat speciale, apo dhe i Bitrit që sot në burg, i cili u përqendrua një muaj i forcave operacionale në Kuçov, dhe informacioni i radhës, kalzimi i radhës i 6 në spak tashëm, është që Interpol Athina njofton prokurinë e përgjithshme që në 2017 dhe besoj që këtu nuk ka faj Saliu, dhe 2017 ka qenë lëvizje lirë në bashkimin Europian, dhe Interpol Athina njofton që në kohën që ky ka qenë drejtori keshit në 2017, se 2019 u bë kryetar bashkie, është depërtuar me fjalë nga Greqia. Dhe arsyet nuk i ka dhënë dhe ne bëjmë kallëzimin e radhës për këtë mos deklarim. Ndërkohë, me keqardhje duhet të them, jam këtu para spakut, nuk kam gjë personale, besoj që drejtësia do të vihet, po imagjinoni tani dy kallëzime që janë bërë dhe që në bazë të vendimit të parlamentit të marsit 2016 deklarimi rrem të pavërtetat në formularin e deklarimit është automatikisht vepër penale në bazë të kodit penal në 190, paragrafi 2, dhe automatikisht lë mandatin, si që la Dashtairi, si që la Roshi, si që la Gledrovica, si që kalan Kajmaku e shumë të tjerë. Madje edhe një rast tjetër që është në gjukatën e lartë, vendimi gjukatës lartë që ka dalë kundra KGZ-s për një rast në Korç, që ne i kemi të depozituara, e më radhë. Spaku dhe në bazë vendimit të ardhjes në Prokuroria e përgjithshme që ka 3 muaj që ka filluar hetimet me 2 kallëzime për këtë çështje, ende nuk ka vepruar. Ndërkohë që janë thirrur edhe 4 herë të tjera në SPAK si dëshmitar për abuzime të tmerrshme. Dhe e kam vënë dieni SPAK-un që oligarku Sali Lari ka ndryrë te Celibashi. Ka ndryrë qerën e parë se do të ikte, është një dëm i madh që i bën shtetit. Ky kryebashkiak i cili do të ishte larguar që në 4 prill, ku ne ja çojmë me vula apostile. Do të ishin larguar e nuk do të ishin bërë zgjedhje prapë. Po përsëri po bëhen zgjedhje duke harxhuar miliona lek me fjalë në zgjedhje të ardhshme që brenda ligjit për 45 ditë. Të dhënat e fundit në kampi Rose, fal Zotit. Nuk po them që procedurë penale, kod penal, kriminologjia, kriminalistik, edhe mund të shikoni edhe vetë si kam qenë me 10-ta, por fal edhe afsis edhe në të shërbime informative për shkak të lëndëve kam informacione që Celibashi sot ka një ndikim apo urdhër politik që mund ta lej, me fi mund ta dekoroj Ajdarin, japi një dekorat sot, por është e pamundur me fjalë sepse nuk këto janë prova të pakundërshtueshme. Me fjalë që automatikisht duhet lej mandatin. Sot në orën 12 është vendimi, presim. Mirë është kjo pikërisht deklarata e Lefterën Maliqit përsa i përket pikërisht asaj se çfarë ka bërë Greqia dhe letër porosie e Greqisë për kryebashkiakun aktual të Kuçovës, Kreshnik Hajdarin dhe dënimin që ai ka marrë pikërisht në shtetin fqinj.